nuk jem tip që hi edhe shoj atë. Apo këpëton veç më bo viral, nuk jem tip që e pi këto një pozit keqe, veç që bi morë do vjuvsa, apo këpëton. Më i me qitë një video, ha pak më ka dole ana i sena, po ajo nuk është kurgjë, nuk e bim pozit keqe për do vjuvsa. Nuk e prishën e mardhonjën me këto për do vjuvsa, apo këpëton. Unë e jam gjendje me mshel TikTokin, krejt me mshel këtë rejtet sociale, veç me konë mirë me ta. A ka ndonë nërë TikToku me qenë ajo molla e shirit për juve dyve, me ja unë gjallë naj konflikt, naj mos marveshje, diçka? Jo. As njëherë? Jo. A më konë shumë interesant një ditë, edhe kësoj edhe mu nga kanë orë dy mesazhet njejta. Kësoj ka orë mesazhet që durimi o të të radhtu, dhe më ka orë që kur me thonë më në gjesë, Ledjana o të të radhtu. Do më thonë pritë që për njerëzët që apo kupton, gjithë dikush ka me konë që ka me shkru diçka. Po normal, pa i besimi që e keni për njëri tjetërin, ju bën që mos me ndiku fare, edhe nuk mundet me prish, edhe jam shumë e lumtur në fakt që nuk ndikoheni prej këtyre komenteve dasha keqse të themi, sidomos po edhe durimi. Ledjana, nëse kthehemi pak tek Fjolla, tu e marr parasysh që Fjolla është një emër shumë i njohur për showbizin shqiptar, emri yt disi është laku në për tituj të portaleve, cili ka qenë një moment që nështë ta ke thonë, unë nuk mundem mo. Ka shumë momente. Do më thonë, qëto sen që kanë qitë mediat për senet këshia jam, më ka bo mu tërhek prej TikTokut, Instagramit, rjetëve sociale, edhe veç më thonë, nuk moj mo. Po gjithë e kom pas durime, që me më shty, mos me i ngu njerës të tjerë, ose mos me i po media që ka shkrujnë se për me për mu ka në tepërt. Sidomos një kohë kur u caktu se falëshën shumë se une me kanë jetoj. Unë realisht jetoj me gjyshën edhe nanën, ka ona e babit, nani thëmë gjyshës, edhe që ajo ku pat kona ashtu për mu se do me thonë falëshën krejt që unë jetoj me mamin, po në fakt unë jetoj me gjyshën edhe gjyshën ka ona e babit, që sot jam krenare që i kam, edhe deri ku jam sot, më kam bua ta. Ti e krenare për ta, por pa dyshim edhe ata janë shumë krenare për ty, edhe më ke tregu që në fakt të gjithë fëmirin e ke kalu nën kujdesin e gjyshërve. Sa janë ata pjesë e jetës tone edhe tash që je e rritur? E kam shumë shtirë me folë për ta, se pa ta une nuk moj një dollë. Edhe deri sot, ku jam më thash që jam faj shkaku i tyne, se nëse nuk ishin konë ata, nuk isha konë sot këto ku jam. Edhe për mu ata janë këtë bota jam. Do me thonë, pa ata unë smëj, thamë një ditë kërës janë, që ka me bo. A dhe në veç që ja që as vetit këtë pytjen. Për mu janë, do me thonë, kër jam konë smut, kër jam konë e lumëtur, kër kom pas diqka një gzem, kër kom pas diplomimin, jam konë ata. Edhe për që ata janë prind të mi, konsideroj ma shumë prind se gjyshe dhe gjyshe. Ledjana me fatë që i ke, Faleminderit i kesh edhe shumë gjatë, po këthemi pak përsëri tek lidhja dhe tek rrjetet sociale, për cilën gjë është diçka që ju e keni në stop, për cilën nuk do të bëni as pak kompromis për me të postu në rrjetet sociale? Diçka që sa do që durimi është spontane dhe nuk e ka problem, po aty e kështë e vu një stop, kjo është gjëja që nuk po du me qitë. Në ashtë të momentin kër kësha bo fmi, që atë pjesë do me thonë nuk e kësha qitë kur, a bedin? Në ashtë edhe